frymon smrëndshmi e si jashtmi. Në vend zjarrit katranit bruflën zjarri o gjakut me pjekën e mishnash e gjellash qishme për musafir. E shtrohet sofra e bujarise e mikpritjes me tetana perimet e tokës to. Restoran Illyrian Castle, Prishtinë. Prej tokës tonë, në sofrën tonë. E, dikun ka ora 6 me nxesë ullu me pushukem. Unë e burimi, afrimi, e lezi. Vesh pak, ka dalë. Në ora 6 me nxesë, në sabah, jeni ullu me pushua. Për dhe. E nësë oja njës një punës, jo vlo. Në kohëtër, në sabah. Falvi shpak, se nashti po përzina, se nuk jam detyrë heqë, atër vish yeah. Erëma mës me lënë vetë këtë kolegun. A nëse janë nisë një në 4 saba me punu, sa e kryni punën? A, e kryna në 10, sonë fërt gatë. Në gjithë, a? Ju, më në akësham. Qësh më së gatë në 10, për 4 në saba e 18 orë punë, së gatë i ka thua? Oho, unë këmë punu të tjetër, kush halo ma zi? Alla ide. Po, a? E, po, vazhdo, që a këtë të thonë? Që a këtë të kalzu? A, po. Edhe i nakon ullu me pushu, unë e agimi, afrimi, e lezi, edhe burimi, edhe herdhë shefi. Edhe normal u qumna, edhe mi aknohet zemrën shefi, di qita dy thoska, 50 kila i bojshë që aty, a ne? Edhe u qu edhe afrimi, edhe agimi, edhe e lezi, burimi nuk u qu heq. Jo, a? Ja nisi shefi me shohë, bo nervëz, a mu shefi s'pat faj. Se ju desht mu qu, e ti ka mu shu, ka ci, qdo mas shkine. Burimi? Ba! A mo, bërimi nuk reagoj heq, se shifi pa drejt. Falë, vishpak, se nashtë teja pet për përzina, se nuk jam detyri heq, atë vish, e da kitë kolegi, mos me lënë vetë. Që shpe shefi pa drejt, për që e ti full pa lidhe vetë, pëse nuk u quaj Bunjamini, kuro shefi? Kush o Bunjamini? Je, yeah, ka fjallin për që të bërimin, që tha, po kësën detyri, se ka për detyri me majtë me. U e zëtë ni, shefi jo në shumë i mirë. Një ditë bile në zuni, pak para se me kryur orin, kem të hongër buk, as nuk në ka rri, vish pak në ka shof, as nuk në ka qitë pikur mësë. Qyshbe, po thu që shefi me të zonë të hongër buk ka drejt me të reja? A, pa jo, shef! Vish pak prej se në ashtë apet për përzinën, të kalëzove nuk jam detyri heqë, vish tash më të leon vetë, këtë kolegur. Ti kë kështë e ljup, ti kë kështë e këtë rraje budalës. Që ka full pali dhe ashtë për shef, bre. Qfa shefi mirë me? Më së të aromatizoj qëto. Po, se nashtë e këmë të prua dhe onë veç nuk kam qore pa i përmen një apan të bo. Veç pak, Gjip, veç pak. Se breda di fjallije, Gjip, qkurt, ja futet tre veda. Dhe bëthër një thetë tri sedet pashe drush, për i pëshuve është lapa. A qka është e apo? Qysh qka është? Shkruje fjallin, shkruje se pashe bojt atë bedë. Hajde. The, se nashtë e këmë të pru pak, po qore s'po këmë pa i përmen një apan të bo. A e shkruve? Po e shkrujta. Gatash. E para, po? The dashti e kumë tepru. E këtë duke dashti, po veqe ke tepru. A dy da ke lodhë për dhe me thopë për paditën. E këtë farë qështë. S'pe përbede më ka. E dë dëthë s'po këmë qare. Kje put me qare dë ka. Dhe me thopë, më lësh ishme s'pe përbede dhe ato vesh mirë bënd. A dy ma letën pak jetën. E treta the a bob, me djetem, ure ty djallë nuk të kam, as ti bob ujle. Li djallë e këtë shpia, që ato e di. Ma shash, nga ma më ngell. Nga ma e arano, nga më. Kam veç pa. Se on me du sa nuk i zgjidhe fjallë, ta shte që po me nënti. E, ta gjep do s'mi zgjidhe ta shapë, shë? Mirë, se ma bënde që është i këtë farë kune, a? Ja, nëjë, se hajtë vazhdo që a këtë të thosë, se një beta ndërpriva pak si keqa, dhe siguraj sa ba furi dytë notës që dele ku që ndërsh më donë, a kërkësh në dukër të atë. Ka më bërë, dhe më pak i apë se e ka morë kile me veti. Kua ka bërë? Ka morë me hëtu një rast. Po, e ka morë se u tu për zhagit në e kësh për asfalti. Që jo, bërë, se po shkun që kërë për tali për që të rastin, se një pëntur, u anë ku në shefin e tina. A vden që po shtranë dhune, s'pi pagune, që ja ka pagua sigurimet, as kërshë e sopi. Ua, a që shtu përshku, da? Po. Po, përshë përshë për portaleve gjeba, jërë portale të rejt. Ja, po, vish pak se kjo është portale besushëm, nuk është si portale me dy lojka. Lëkshë, ledhej e bashke që ka thotë, aty ki. Po që? Po thëtë, shefi, i një kompanije, ka ushtruar dhune, ndaj punëtorëve, punëtorëve, këtë është shumë, së është punëtorëve, që nga pas lufta dhe asnjë ankesë nuk ka pasur nga punëtorët e ti deri më tani.
Ka qa po hekshe gjem? Me le duk shto, ka qa pas ke bëdem. A gjithë që shtë leta, da? Ja, po, këm dhe zumi një farë vakti farë. Po tash me japonishtë, se japonishtë me mësu japonishtën, marruva. E pse, që ka pat përzit me japonishtë, që ja i tështë? Ja, japonishtë e pianistë që shtë që shtë. Ja, ja, arabishtë është e që janë njësë krej, pra. Ja, po, më kanë që pak se më ndërprejte, japonishtë e pianistë ke pi mesit. Që? Ja, pësërët e minja posheshin ka e djata, të këqia të katë majtët. Kuku, i ho, vështë, ndërsa, një punëtore, dhe ka denoncuar, kurse të tjeret, janë të knaqur që pojnë banë në punë. Do më thonë, po, janë të knaqur, vështë që frimujnë edhe shkojnë punë, qaqë. A ta është një s'ka zgjidhje tjetër e gjemë. Ka në bo, do të më anku. Dhej se, vazhdo, vazhdo me lecu. Me lecu? Po, vështë për të kazaj tri faqe janë. Po, a, ti shto gatë ka ka. Lecu e vështë fundi, daj, vështë faqa për. Okej, vështë pa. Ndërso? Unë jam i knaqen me shifin tonë. Plus rrugat në epë me rigull, më puna monë, pitë po e dimit 28-t, 9-t, rrugat në i qetë. Edhe plus kuru pa ta paskon martu, ma kalon tënë ditën për shimë, për baram dinë, monë së punojmë. E, mirë, e natën e pas një për shimë. Natën për shimë, gjdo natë, lume o për shimë. E kështë të frimë, po më shimë e morë, ju lenë e morë, edhe natën për shimë. Po, po, mërë. Më falë, a me bukti uve në atë atyne? Ja, me buktu në kur i pat li djali madh, shefi dhe i pat prun një lang të madh edhe një palitonë. Poa. E, shtu se nështë ta palidhje që po të vesë, dhe në pyjtje se të kalëzohon, nuk jam në nërë punës, po thash më stelion vetë këtë kolegun. Rogën, sa e keni? Për shka mërë palidhje? Rogën, 210 euro. Mire. Kushtet e mira i pasan bakje. Shumë mirë. Mu për veti po më hidhet me lanë punën e shtetit në hetësi që kam, edhe me ashtu më gjinë dy qysh me punën e sa. Keni nevoj për punëtor? Jo, jo, nësë bëhaj gare ti me këtë punë. Ja, për të këshësh, ma mirë me punën që të se me shku me ngu lafet grava aty, ajte. Punës dhëtë mja ditë hakin. Pa, pa, qashtu dhëtë mja ditë. Edhe veti dhëtë mja ditë vlerën ka pak. E me të marra të shef, e me të nënë e me të gjujtë prej katit shtatë me krye poshtë. O, jalan, ka datë se puna një. Aha, qefi, e me nani. Mardhaj që të me nani që t'lafe me t'a shakit që të me t'a hargju për asfalti. Qa ki be kjerë, ne i bajt smuta ne i sena? Pube të thovë guja, mos fel palidhje. Qa bo? Qa bo baki, po kështë e shfar gjendje në orë, Allah hile. Tu e dana i ditë këna mja njës me hëtu njën i tjetërin se s'ka me met njeri gjallë më kësu. Dhe, dojna njën i tjetërin, një ditë me tanë ti mu, tanë i të hëtojnë e ty. Ta një një tjetërin, ta një poshuem natën, poshuem e kema, vëdin që shtu është ka. Da, bakjevis, tu na dhe nuk me i të rëk, i rëk i shtu i bajkohër e këtuhen. Se pa të rëk, shup lakë mbirë të veshë se kësha njën. Jashtë të rëk, të rëk. Bëdala. Kushtë të mirë, e dhe të hitë si të bajnë e sen, si që ka qasë pushimin vjetur se kam. Ja, me ka dalë, pete, hajti përshem, më stanin, hajti këtu. Qa, po, edhe këtu më nëshmi a bo shirë edhe tani. Po, ha? Ja, po. Hej, që pa dedin? Që pa dedin këtu? Ha, po, mu pëse që kem të anej. Në kërgu ba dhe i be? Ha, ja, ju mësu me tonë, veç të zdi ka njëherë se. Ha? Që jam i në pat, a let balausha. Që balausha. Gjoja kontaktit, gjoja kontaktit. Ja, ju ka kontaktur, po, veç jam i mbjemi. A, të e zuvej të takerë, i të bërë dika, gjedo Facebooka, gjoja. Po, po, vetë vishtë një sekund, bro. Hate, gjoja. Eh, që mere? Qas për dedi jo trita, halal të kuft, kërës kësha ditë qëta? Po, unë e kam e bërë pëton, se kanë. Që kjo e dubri, a? Po. Shujt është në. Allah! Dëst, a jeti shacer balabodi? Balausha. Shuj. Ja, dëst nuk pëtëm ty e këpë të djadit. E po është dëst e kështë qitë me rjefë shtë një falojbi. O, në portalë, po. Shuj pedalë. O, dëst, nuk kem të të ty. Nuk kem të të ty, për e kam njërë një së të. Dëst, po. Nejse, nejse, për kuptaj këtë situatë, po, ki nevoj shumë për mu. Po, se avokat jë bëde. Avokat shoqa, baj birë jë, me koko. Po, është birë dëst, gëtë dëstit. Është birë si të binë hetuesia, din? Bo, a përbend e më një bu, më pëthirë mu. Po, a të të prua? E, a i beqëm këkëti, i beqëm. Nejse, po qashtë, si të bi këtë, a të të prua, da?
Hadi, hadi, po, hadi se po dalë në petë pesët. Hadi, to. Boju, vish boju serios, ha, to. E rrugi këtë abi i pëmdu këtë. Kua, bo. Besë më ma përmenë kështu, abdi më më thonë ti me liqë kina me të andalu, mi përmenë një apantë, unë ty të kisha më shembulë, bo. Për dhe be. E, pa, tash nevuja, që gjimë, se pa kujtu vejtë së beja papë. Këtë ambasadori Lea Pëdisë, këtu të na Kosovë që është. E ku posë klientë një, e ku më vjenë. Nuk je normal. Shuj, shuj gjimë se dhët me ikë se fasani farë rosti pëmdu këtë që pëmden. Po të të këgja të ashtë puna. Të! Po të shumë je i mira. Ma e ta përqofi ka puqe. Po të gjithë dhe bërë dje nuk kira orë këtë përqof. E gore, po përë e gore. Të! Hajë! Pa shumë që si japan. A nga bol gazep me po të në këtë burë të kajtë. Ja be, ja, ja, se qëta shi kalëm. Se e ko zemën e butë, është i ndishëm. Daj për ty jo të kajtë qështë të paramenu me ndonë e se në bajanokët Se me po djel këp, që pishtë të bazanokat të të. Alloj me të djoll, shpirë të të bakë pukë të që bërë hekshë të pja ti qani. Se më nëmë për marak jam, paramenon një ditë ku morë pi kopin e punës, edhe ku më shku ku më blje harqë për shpe. E mora do vaj, edhe e mora do milë. Një kolegi kishë kalzu diqka shefit që e ku morë, veç 15 euro mi kanolë. Asun ka re, asun ka bërtit, as kur gjo, se boni bletë modhe. A, va, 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 va. Ku gjinët be kjo shefi atë me lokacion? Ku gjinët? Kalzoj, kalzoj që ti bakis me i herë. Këmni që e këshin arrestu sot një dy pëllit. Ua? Veq e kish rej burimin, me thonë e ka rej se një të roqë aty. O, zemën të hongë shafë për këtë lajmë, o, e qojnë, e të si sigur. Po kjo ko ka si me të qitë shtotë shatë në aparatëve. Qëfaj, shtotë që bashkisë për aparatëve? Po thëmë, shtotë që si bingo është, në gëmë t'i djollë, në gujë si të bakine këtë që po thëmë. Kap leja këtë punë me njerë, nuk po thëmë re, veç leja punë në hecë. Aj, zotin, ajtë, kur jo? Mërë mund kanë lutë me shku në Slovenim, a bëshin sanë zjerë këtu për një muj, atje për 2-3 dit. Në sigurimat e këto senet, një gisht në prej në për doktor me bono. Qërë, në gishtat e komës majtë si kam piqët, qërë, a dothi? Ja, s'ka në rrë. Marame, në, të morë të një kumë prej të mërkurën, kumë dojnë në punë. Po, dhe, ja. E pëse nuk shkesh në Slovenia, pas? Ja, la, o dash, më shku. A ti shfar kushtë atje, ve? Kanë bon, gjinja hajgore me mu ku kobren, dy jo, dy dit njoft, po shem. Hajt kalëzëm ku ka. Qe? E dhe të në opë. Që më dash me di dësë që kështë vesh para hybja akt akuzës të ande. Akt akuza e pleot i shëgot, këtu e taj rruga që këthejet për batlov. Dej që ati i shëgot. A, që kështë diti me bo. Zotë të qari këtë që shëgot i pe batlov të se këtej. Shta për burë që e të vullë? Që, ki që të pishale? Jo, për burë, se ala kërkush dhe i sot me gesht s'ma ka bo. As të ka bo me gesht, jë, dhe shta me gesht edhe s'ta ka bo. Asë dhe tu tje, brëll krejs ka me ta bo, ta dish. Shumë zolupçori flesht e shekom, qa për shështë të edhe? Kësha duk. A je avokat? Pa, pa, dhe avokat je bëde. A një, pa tash që ka përpet me bje, tash u ne bët kru këtë bët bësit dhe shmi me ty ja. Ka dalë o dëst, ka dalë. Pës më nësë maluin këto kapadajisë, së tash vina ta hetust, ta hupin aftësin për mu përgjigjë. Jo, për burë, se s'ka drejt kërkush me dorë me brekë. Ti e din ma mirë se une se avokat je vetë. Ta ne, ja, mirë, ti koke ka gjaj me aqo kështë, pindesh e sedet. Vishtas, ti s'ke pos drejt mi brekë ata putërt me dorë. Po qa, pësha njeri ka njëherë delë për vetës, e hupë sopërë, atit, këshu me shkuj njeri. Që da dëst, me pështu gjallë, e këshu bor një barveshën e ti edhe, pështat. Edhe borë se i ki punëtorë dëshmojnë për mu, që më konë shumë i mirë me ta. A e din ti që 300 familje i majo në shoqe jam. Hua? 300 punëtorë i kam, 302 bile, se pardje i ku marrë për. Që, e këtë kibi ugit, pedje, këtë kibi ugit që ja prej flëkt me testit, pedje. A i ba shumë se ti familje bon, për ja u k***t atë qilona i ka rjep, që me botash. Edhe borë se une vetë jem ka i duroj ma shumë punëtorë se ata mu. Shumë, ma shumë i durojnë. Ambe së ndirë shumë. Pontorin dhe ma të latifit, flëk të kuqë që shumë shtetër për kacije, të në ditën rënë, me bomës me prek pak, me leviz, dhe din ma thënë kacinë. E kacije është të burë amortizohet, mu pëm kushtana, e din sa kushtana? 1300. Po bra, ade. Edhe prapi duroj, kur gjo s'pë thëmë, veç mi përbdhejlë. Ajta është njeri jo me dhoneve, për ako njeri ka pak. E shumë me sytë mi, e shumë pontorin, e shkynë thejesin o burë.
Pse, veç pse se kap mirë. E tani po duhet me sjell ka pak se. Mirë thes aty, mirë thes aty. Po dhe ja tani po hoshe vje s'ki faj, nuk ki faj, gëp dëst. Qa, qa. Ku qa përshërë në shto, gëp dëst. A për taj me bërë një barëvishë jo një me ty. Me do të njësat pështuit. A për taj. O mëre, qka është tu? Ta shtë asë një atë skopi ka foto. Ka. Mi hap ti mu 60% taksia ondëve të firmas do dhe edhe kryt ke punë dhe qka që. So? Po thab. A për ti mu 11% taksia ondëve aksioneve të firmas do dhe edhe kryt ke punë dhe qka që. A, 11. Po dhe? 11, a raq pun që ta? Una, jo për e. Jo, jo, lojene, me dashamirësia dhe puna me pështu ti bakallaj. Se ja, që shi njohën ata sëtë kanë më të rejtë ju shumë, shumë kanë më të rejtë, qëfar ditë e zërë? Pështune. Pështune? Ja, ja, dekatajet e kanë më të rejtë. Po, dhe sigur dekatajet e kanë më të rejtë. Dillën e kanë pëshem, po tash qatë pune kanë ata me më shprej. A me dhe? Në kam, jelon jem se nuk u metë ka heras me qërtu vetën, adin për mu bo pak maj mirë. Po besëm, e ki po pak t'i shka e ka bërë një potez, t'i shka të vogële, vede për qonë qëta e ki po do për drejta semaforën. Vinë të loshe t'bojnë. Besëm që i krej qëto media, qëto gazeta, e në të e egzageru se anës, e së që shku. Ata punëtorët mija. E në të mi, me që gjykë si më gaj paguj. A, me dosh pak, pja u rriti orarin, me dosh një zvogle i rogën, pak, a vede, jo shumë. Me dosh një rrej ka pak, se punëtorët mija. A që shku? Po dhe, ja, po... Po, po, po. Da, stone, ka pa di ty të fulë, ati ta ma pa bidna që ti i calokën e ke lotë në lamë, dikone e dojnë. I calokën, ati mu kon i ca njëri, më kon... A pe dit mërë vete që e ka fulë? Me dit që të kësha rej gëjës, kësha rej, ma i bon? A pe dit vete që e të fulë? Këta shkjopi bjen që ti që i e klient të jemi, këm drejtu ne, me t'hyp t'hyp, përmi kërrez më t'hejt, lak, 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 sikur Prishtina aty të kërrizit që janë ata gjomat e thyp. A pi bjen që shtë? A? Qashtu, ka i bjen, po... Ti mund nuk om ki klient. Une, s't'kap klient ty, a? Jo. Ha. Ale, une po shkaj, pra, t'ash vina ata dy hetust, kanë më të re, kanë më të bo klient spitalive Prishtit, Tiron, Shkup, Trish. O, cu, sa fure, ko këta disponepsën. Që është të kështë asë një? Po vi, bakjem e ty për qëtën hetësisën, që të pozitën e rejtë du me lujtë, së jam ka muj me najtë, lo. Hajde, pra, se veç kena me sill, nuk kena me po pyti askur gjë. Ja, kur dire, baketan e ato ne kam qef me kry punën, ta manë qësht duhet. Po dhe, punën qësht duhet, mas mire me qëtë biznesmenin e kryin të i sill rezervuar motor e kres. Ja, dhe baket nuk kam i sill, aja është biznesmen, biznesmen i malë, ku me ditë sa lidjet i konë të të naqesin për punës kret. Edhe s'kejmë rezervuar motorit. A kite, ja? Jo, be, jo, s'kam rezervuar motorit, po fjalla po bjenë. Por që ta po thëmë dhëtë me refort që mi ashkut ato lidhet politiko, shëqëra, ekonomiko, socialo, politike që i ka. Së... Ku? Ku bëke? Së lidhin e pas ka? O be, po të bëjë si ti një mrana, si të rrë, kështë plak, lidhet me këtë dyja ku mi ashkut. Masë shkujtë e shalë që avrë. Qu? Shkil, që me një shuplok të qesë në gjendje të erët. Ka dalë o bakje, ka dalë me si se lirit. Ka dalë se kjo tash me bobu s'pu qu? A ditë që si mor vesh hallo, si këm qitë dhe shkrimat me të? Për shka si li mor vesh, në i sem për Ukrajinën, e? Të të rasuva. Ajde, në gjoti. Flosi, flosi. Bakje. Që bakje, kjel. Shërëm, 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 shërëm. Ajde, fel shoq. A dit ti që s'ki dhejt me kohë që të heq? S'pas në drejtë! O, këll me dit. A dit me që t'a thiri shefë që t'ash edhe i kalde që pepegon procesin, byrë t'ja është legjme, a dit? Se ti këtë me bozat ligjit, ja? Pa bashkë me bozat ligjit, ja? Ja, ja, me cilet ligjit, ja, shoq. Me ligjit të u, da. Ja, ja, shoq. Bashkë me ligjit, që si me tra tu, me ki me tra, kina si me tra tu. Pas një barë pra t'pun, dhe që, ja, në do. Vespak, në në vespak, ati që pëjpojmë. Nga, pja në skenujmë që të një farë punë atëm që kjo kur qohet, mos me di që ka bohet, heqa, fede. Ati ja bojmë që ashtu, ves të rëgjemen, le ta gjerën. Ku në gjema? Ku në gjema? Në rëgjema? Në rëgjema? Në rëgjema?
Se veç e prisha momentin, a? Si a ponin kol, ma din që dhujt. A po dhe kol, a po dhe kol, a po dhe kol, a po dhe kol, a A jo këmë thonë mësë me ma prisha gjumin. Ku a qaj e kaci? Ku? Kaci ka ki, po, që të dikone. Te kuqi, shko del din rrug shpejt. Shko del rrug shpejt se po vin inspektorat. Këtu i punëtorve t'i veshin ka puqat, asin, bil mësi dëmtojnë se ngoja ushti. Po, kil, kil, hes pulle shkët e rruga atje, hes le bre dhjiret se po vidi spekturat, pulle, pulle. Po, unë po shkaj për thëm që ka punë që atë atin mështi damtujnë, hajtë, hajtë. Po, hajt, hajt, hesti, hajt, hajt, e unë e përri këtë me shefi për bëjë sështë dhja. Këm që o vëmë që të vargjumë? E, marë njeri i kesh, marë njeri i pushtër. A di bre që ajë punëtur jo të më kashti, me kajtë më kashti. Tyja? Ja, këto, këto. Pse të kashti me kojt? Jo, mene këto, kashti me kojt. Thelma qëtu se në zona gjisë një. Thelma qëtu që ja kalëzë qefe në në kacikët. Pse me shti me kojt, uja? Ja, ja, dëst, dëst. Që, te one, s'ki fajs të kanë. Ja, ja, bus pa ka di. Këto e kashti me kojt, aj kërë i ka kalëzë për hjekat për teje. Zëllu, me që ja ke bëhë teja, dhe. Na, burimi, burimi. A, burima, a. Ma burimin se alo se njështë të bosin që. Ja, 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 nuk e, falj, nuk e burimi, keni punëtur tjetër. Bila ti jë dhemsh, adina e me nekesie i mirë, qaj punëtur i tjetër. Po ljo dhemsh, ha? Po. Cëllës bre? Një farë bëquki, një farë. A, ta shpendiku jam. Ku, a shumë kom fletë, ha? Ka që, a ti cëp dite, ha? Gjusë. Ja, ta shpendja, që ta shpendja. Kësë tash ma vuhë në kësë. Pa ka dalë vetë jemë se ju po më nëni që jemë që është gjalli kësë. A më besoni se që ti më beson. Po, në po. Besom krejtë punëtorët, kërë e kom pasë dhe të lindje, në ne i kom të thirë vetë. Që kësë gjyksë edhe e kom qitë se cilët ka i cigare, njën e dy e kom qitë. Ua? Edhe se cilët ka gjysore pauze e kom jemë. Ja, ja, dëstë, ja ti ishe i birë. Këta së pëdit bedalu, vishë pakil, këta së pëdit bedalu se ti ishe fërt burë i birë. Aj, bu, ku, am. Ja, ullë, ullë, po shohë, ullë, se mësë pëtë bjenë edhe tensione, pak. Alo, gru. Fëllë më shpejtë, se dhe bomë më mërë të shifi, më më posë, s'ko kuptim. Qush bërë 100 euro ka o rrima? Pa, ke pjek në i bukë në shpërret rrimës, a qka? Pa, në fish drita t'i kemë, po. Hajtë, hajtë, se e paguj. Për qa fe djallin? O, s'kam pare këtë mujë mi hable. Hajtë, thuj, ku t'vjen babi, kam e lu me ty. Hajtë. Me ty ka... Oh, a di gati? A di gati? Aja është gati fokusi aty? Regull? Regull. Zavëllja hoksha drit pa bëndi. Hada, po filloj da? Regull. Së pari blejeri që t'ju përshëdes dhe t'ju përgëzaj për pudë që po e bëndi. Si në televizion, ashtu edhe dhe për tale. Respekt. Së dyti blejeri që t'ju përgëzaj për pudë dhe... Këto e thash një herë, së dyti blejëri t'ju përgëzaj për raportimin e rastit që e këndi për përdhu në daj pëtërve dhe dhe punës. Së treti, së shtasht edhe pikën e porë, blejëri t'ju përshëndes dhe t'ju përgëzaj se i një batë mirë e bëti punën dhe pëllet. Rastin e ka raportu punëtori, ne si gazetarë kemi kry një punë që gjithë dhe ti të bëjmë. Po, ne po ta qep mjë respektu, po me juve nuk është fërt pia, një mira ka respekti, mira anina, se ju sa ma shumë t'i respekta, nuk është ju e që di bishtë, nuk ka mirë fërt, s'ka lini. Zëtëri, ju nuk jeni organ që ndërmirë një masa apo ndikoni diska në autoritetin e askujt, jeni thjesht një avokatin korruptuar. Bash te, hekma, këma këtë botë, që, pssst, pssati, o loj spedika e kokryce, e kësha lidhja. Së pas mi hapsy ti, si baqurri së gjokë. Ma i bu dhe zalë, nalë. Hisë këli fajër, ka fajër e që dalë më borë me juve. Hik, hik, hik! A drejë që t'ha. Garant për në një përfitim këni dollë të. Po, he, bashkë pa këtë gjërë, bashkë për përfitim e me. Bashkë atim me përfitu jem dollë. A ti po bro kamera, bo pone, keqë, si trup, që këta lidhë shëplokur e ty birdheshit, lak, a ti bo pokje pun, bo baj madhe. Ka li me thonë medjat, që e shoqa, avokati baj mirë, e rëki shëplok, bjetë veshtet një gazetarë, a ti gazeton me diukër, e që kjo e profitimi e, a ti mos po knosë, a ti mos po, i ma ti,
E kua botën! Apo të një ka një banes, për javë qasë. Na mërë qyvinë se cilë. Bo, e që mu një gasënjër, ka pëtën, se unë nuk e po të afor njët me të rejë. Je, mu ma qëtë një kësi penthouse, atë shqetërë, atë që është mas në olë të atje, që unë shme po këtë dy janë. Se kur të rrëgë kjoni, nuk që është letë. Për mu, këto lokalet poshtë janë, dhe në që ato mi qëtë në prëndësi të emë, se ilë shojme se oso për i dalë, ka pak. U kry, veç më sjellë një mo, se o ka mërë gjullë. E, cilin ka të ke gasënjër ka bo? Por është gasënjër ka... Pasha zotën se di. Veç ta e. Po, veç, edhe më ma mobilua, bëdin. Shumë me dosenet japanve, kështë të pak. I në reqë më bashkë atë ujna. E nga mirë. A di nda si me pështu pa të mytë kejt? Me metë veç në karotë. Po, me metë veç në karotë, a di mësë me të mytë. E kapet mirë qatë punëtorin, që ati që në ka këputë shpirtin. Bërimi, ja? Ja, bërimi, ja, qaj tjetëri, qaj që marrë, po qëksi. E me rathirë edhe i thu e 1.000 euro ka rrugën. 1.000 euro ka rrugën edhe këtë punëtor tjë rathirë edhe ja u jep njërë se në tënë. E ka sobu thumë jep? Qysh me ka sobu thumë ja jep? Ja jep sa e kanë hakun? A dhe 200. Mita... Ja, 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 me kap edhe mi thirë për ndurët me njëhet. Nga më bëvë vëqpak. E kopë së nështë telefonin, ka thirë menagjerit, i thu mi abo 600 euro rrugën, edhe veç 8 euro rrori punës. Jo të tesë shumë, 7. 6 euro. Edhe nga minë që vëtë thamë, kena me ti montu dhe kamera, ato në vend të punës, për nishtë, që ti me i po për ndurët të kur të kanë pauzën ata veç me ne, ku që mësë në botë të tërse. Edhe plus, na me të po ty, tu anë anë e naj me karrocë. Pse më në me karrocë, o për? Se kina me të ty që tash në rrusë të shpinës kina me të ty. Që që ke të ty ti, punë të vërtë, prej mas një vëtë tash, na tash të. O ka dhe ljevish pak atje, a për një vish pak, o ma që u vishit pak dhe vetë. Dhe ljevish pak që këtë i dhe hajve. O, vish pak, o për, vish pak. Prej që allo nuk e kina dhe jetë që me shumë ti, prej. Kush më rëbë edhe shumë? O, për bisi e dhe po. A, ju, ju, ju. Prej të bo, prej që kam i bo të telefonata, kë i në morë e shumë e ta. Po, vish po ka qepë, vish të jërë, vish të jërë. Prej, pa, ka me thirë me nëzjerë, me arrit ketë rrugat mundurve, edhe që ati 1.000 euro thirëma, që thohë se për kam qepë me njëherë thirëma. 1.000 euro thuj rrugën. Ani. Shruje. E të përbash për livrit gjishtat? Livrita dyherë. Alo. Alo, shef. O, valo, jam bune, thash ty do të me ta qilë. Ja, spotni. Spotni. Fëll, shef. O, spotni, o, shef, se mu një mjerë o ka ma qëtë. Shef, a një mjerë? Ku? O, shef. Dy ditë në vetë përshim? Njoft? Shefa e një mirë? Ku? Ani, faleminderit. Hajtë tu. Kuku, o shif jam a i mirë. Alo, gru. Sot vi ma herë në shpi. O, jo, për qëfar qëtë në pipunës, plus më kanë rritë rrugën. Ja, ja, jetu një mirë, vele. Bëma djallin telefon. O, dali babi. Babi ka me ta blef, sajim. Plus? Po, plus ka me qu të ato lojnë atë ku janë me pare, me lu. Haj, dali babi. Me të dhatë ligjët të dhatë. Ja, ja, ma, shok. Ma be shok që ti e din që me bo me tra kjele, a kisi me tra tullë, krejt! O, s'ti pa t'pullë! Shumë e mi...
Me ligjet të tëda, a dhe pashtë të tëda. Më bërë që se me tëra të unë kresë, më bërë që me... Osë një dhe pra të putë, dhe që në ratë. A few moments later. Po bash me boss ligjet e tij. Me çfarë ligji? Me çfarë dushën? Me çfarë dushën? O sti pra të punë ajë na do. Po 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 po. Më bëj shot, të shkoj dentimetro, dentimetro tu. O sti pra të punë heqë. Fash të shtypa nga ta e lëm bot. One eternity later. Mes pak mos ngoj kom ta shose me te. Den çi ky e ka si me tra tull kresek. Po sti bëu ne prat put heç ajë do. Sni për. Ti këtu je me boz ligjit. Po bash me boz ligjit jam. Me cilën ligj? Me ligjet të uda. Me ligjet të uda. Po po po. Me ta se te den çi me tra ke la kisi me tra. Po s'po më i bërë Allah, nuk. Le, le, pa të përshët. Le, pa të përbërë t'i bukë të përë bukë. Liria frymon smrëndshmi e sjashtmi. Në vend zjarrit katranit brufllon zjarri o gjakut me pjekën e mishnash e gjella shqishme për musafir. E shtrohet sofra e bujarise e mikpritjes me tetana perimet e tokës tonë. Restoran Illyrian Castle, Prishtinë. Prej tokës tonë, në sofrën tonë.